Forme e trupave të ngurt mund të ndryshohet në nënveprimin e forcës. Disa trupa të ngurt e ndryshojnë formën e tyre letësisht, ndërsa të të tjerët duhet forcë shumë e madhe për t'i deformuar. Disa trupa të ngurt që janë elastik mund të zgjatën dhe deformojnë let deri në një shkallë, në çrast pas ndërprerjes së veprimit të forcës, ata kthehen në formën e tyre të mëparshme. Për të qenë deformimi i pakthyeshëm, nevojitet të veprojnë me forcë shumë më të madhe.